Të nderuar shikues, mirëmbrëma, jemi drejt për drejt nga studio e Focus këtu në televizionin Teuta. Ashtu si çdo të hënë edhe sonte, të ftuar kemi një personazh nga jeta e politikës së kësaj radhe, bëhet fjalë për ndoshta politikanin më popullor në komunën e Ulqinit, sidomos në rrjetet sociale, doktor Isat Jakupin. Mirëmbrëma doktor, mirë se vjen. Mirëmbrëma, mirë se u gjetëm. Përshëndes stafin e juaj, përshëndes qytetarët dhe gjithë ato të cilët në këtë moment janë duke na përcjellur, sidomos te Teuta. Doktor, tashmë e dihet se për ju do të bisedojmë për zgjedhjet lokale, do të bisedojmë për politikë. Normalisht, po megjithatë, para se të hyjmë në bisedë, do doja t'ju ftoj edhe juve, edhe teleshikuesit, të shikojnë një video e cila në rrjetet sociale dhe nëpër disa portale është publikuar në pasditën e sotme. Regjia, ju ftojmë videon. Ishte kjo videoja që sa po ndoqet, në të cilën supozohet se ndëgjohen zërat e disa prej udhëheqësve të koalicionit Fillim i Ri, të cilët garuan në zgjedhjet lokale të 27 marsit këtu në Ulqin. Ne në televizionin Teuta nuk pretendojmë se ky video është original ose asë është i montuar, siç thon ata nga kampi tjetër. Thjesht në këtë video kemi marrë nga rrjetet sociale dhe do të jenë organet kompetente të cilët do të vendosin lidhur me autenticitetin e këti materiali. Doktor, e dëgjove video në incizimin? Tani, a ishtë ma mirë me thanda i gjo, a me mojt një minut heshtje? Me qenë se përshaf që janë ala gjallë, po marën frim, une mundën atë diçka me debatu diçka një dhe me këtë anomalia, ishtë një fenomen e cili ndodhë, që do mos në Balkan, tash që e cekit edhe vetë, tash a ishkë fotomontaj, apo qka,
organe do ta përcaktojnë se çfarë kanë dhënë. Jo, jeni habitur doktor me këtë punë. Ta gjana që po me tregu diçka, çu, me tregu diçka drejtën vjen pak kesh e kupton shkaku dritanit, o tan që gjendet aty ai me ta që nuk shprehet. Nuk shprehet diçka. Por kjo grup, nëse veç ka ndodhë kjo tena, o tan, këta ndodhin, nuk dodhe vetëm të një krah, ndodhen në krahin tjetër, me kërë të veç jam ka herë në politikë, unë këto gjithmonë i kam me fjaltera kam që tonin të ta, sepse, nuk ishë një, sepse kjo është një flistrira, kjo është një primitivizim i madhë, në këtë mënyrë të manipulosh qytetarin dhe ta bindsh, dhe të shitesh në fund për një para e vogël, ku ajo shitje kuptohet se neve në bandam gjithë, banë shoqënisë, banë qytetit. Kjo, me fjalë tjera, të ndigjojnë zanat, dhe, por mund tëmë që si i shalën nuk ishë kjo, qka po ceket edhe qka po ndigjojnë, por koha do të abajnë vetën, vetëm se ishe vërtet që kjo ishë vetëm një primitizim, saj përket prej shikimi tëmë. Jo i keni keni qenë gjendje të identifikoni zanët, ju duket njohën? Shumë nga përshizimi? Nuk ishë vetëm që vetë i kam të identifikuar ato, por ndëgjohen bukurmisht janë zarët e tyne personave, por më qudit fakti se pësi ka mund ndodhë të dalë një video i tilë në selin e tyne, sepse ne edhim që ato janë bukurmisht, janë inteligent, por kur janë dy persona ato i që unë gjithmonë e qaj zanën kundër tyne, e të najti kemi edhe në palë tjera, partijeve tjera, krahu tjetër, por kur gjendet afer një karalampu apo një marshajat i mëtsis madhe aty që së më të ndodhë. Po, e? Po, aty që nuk më të ndodhë, kjo vetë më në të cekada ma përpare që një primitivizim i madhe dhe kjo duhet ndale, duhet i vuhet pika njëre për gjithmonë. Unë kam përgatit disa pytje këtu për ju, po duke marë parasysh se si pa shkojnë gjanët, doktor, kësë nuk pytjet s'kanë rëndësi, ma mirë kështu pa diskutojmë mënyrë të lirë dhe po flasim për këtë gjë se nuk deri në fund të misionit është pa na dalë një video tjetër. Kështu që nuk dihet se çka bëhet, ma mirë mas të bëjmë plane, pa kthehna po largohen nga video tjetër, pa kthehna më vonë diskutojmë për këtë punë. Do doja të diskutoja me ju se s'kena pas mundësi. Herën e fundit që keni këtu ishte para zgjedhjeve lokale, ku keni diskutuar edhe për zgjedhjet, u bën zgjedhjet, dolën rezultatet. Ka surprizu dhe një gjang të rezultate, doktor? Apo janë që të pritshme nga në ju? Pa, një gjang shtu, ishte vërtet që vetë, ku tanë standart kam marë pjesë në vetë votime, jam edhe si aktivist, edhe kam qenë edhe para partijeve, para edhe ty në koalicioneve, por kjo që ka ndodhë, dhe ku tanë disa partime që nëse kanë ramit mdhaja, kurse kërëna dhe për shemë dhe rastin, nëse e cekim për shembull në rastin e Unionit, ajo ka pas një rritje të madhe, çka është diçka e çuditshme për këtë opinionin tonë. A është kaq rritja e madhe se do na me jo për përmendë, shumë e përmendë një rritje e madhe, po Unioni krahasim me votimet e mos harrojmë se Unioni vetë që ka pas 3 këshilltar. Edhe numrin e votave që ka marrë në zgjedhjet e kaluara duke se ka qenë diku 1300 diçka, nëse zgaboj, mund të gaboj. Diku te 1000 diçka ka qenë. Po. Në koalicion me lidhjen e cila duket se ka një rritje dë vetën, ndoshta kjo shifër është pak surprizu se 1900, por se thorë 1700 vote ndoshta nuk janë edhe aq, nuk kanë qenë aq të papriturë për këtë koalicion. Pse gjithë mendojnë se ka është një surprizë aq e madhe? Po, ta kuptom me qenë se une në këto zgjedhjet parlamentare, me qenë se edhe vetë një kohë i pata ju pa ta bashkangjitë edhe pa ta padhe atërën që i kanë pas një rritje bukur mirë, edhe disi më ka shtu edhe mund menoj, edhe si politicent, edhe si analist, sepse i analizoj, shpesh i analizoj të gjana, besoj që prej atyre votëve që ne kena prit në kohë, kem prit diku shumë pak, por dolin edhe bukur mirë dolin në më thanë i koalicioni që ishte bashkë me zë, ashtu ishte vërtet. Por nëse na tash në këtë moment ja bashkangjisim edhe Lidhen Demokratike, çka unë mendoj që Lidhja Demokratike ajo është një parti e konsumuar, e di që i ka dhe djelmosha të mirë, janë dhe djelmosha që të cilët edhe kanë tregu edhe vizion, kanë tregu edhe energji, por
nuk e besoj që me lidhen demokratike është fitu kjo numër i madh, por ka ndodhur diçka tjetër me qenë se ko në fundit i kemi qytetar shumë të shprumon. Qytetari, sidomos, kupton, duhet një kohë shumë e gjatë, kupton, që ta bindim atë qytetar, sepse ishi dëshpumë në ta nantë, qofë prej anës qeveris, nëltë, të cilë përshë pëndohë, dhe në qofë nga anë ajon të, sepse për 30 vjetë këta nuk e kanë lujtë fare, një gurë nuk e kanë lujtë prej vendit. Dhe me tanë kemi met ad hoc në një vend, edhe nuk lëvizim fare. Edhe ajo ishë punë të kurse, nëse na marëm, për shembull, nëse se e cekme dhe fillon me bisedin me metin, dhe me thonë, po meti ishë një, me që se edhe i përka sindiku bashkë një generatës, edhe i kena ba hapat e parë bashkë i kemi ba në Union, me që se edhe vetë në kohë kam qenë në Union, kam qenë bukur mirë edhe si funksionerë aty. Por unë e besaj që meti i stabil edhe dinë qka kërkan, i stabil ishë edhe ka një rini, por a edhe qka ishë një ekip e cila i mungon vetëm qka unë më ndoshtë edhe ka pëjë. Aty ka edhe njerëz të intelektual, por ende nuk janë afruar ato intelektualt e mërfill të cilët i presim tanë. Hajtë të nalën e pak të kë koalicioni numër 3, dhe lista numër 3, të koalicioni fillim i ri. Duket se kë numëri 14 ishte i pritun? Po me tregu drejtë kështu... Se muam duket se nuk janë edhe aqë të knaqën, asë ata asë pjestarë të këti koalicioni ma të shifër. Po në me tregu drejtë, nëse vetë e di që deri një natë ma përpara kam qenë skeptik edhe nuk kam ditë fare a do të përkraf fare në cilin do për këtën e koalicioneve, por me qenë se dhe veç i kemi ato tensionet e cilet familjare edhe në ashtin të i përkrafim si në këtë moment kam përkraf edhe që ishe vërtet e kam përkraf vetëm koalicionin të resh, jo për shka koalicionit e cilet e përbajnë, por kam përkraf shka ku që kam një respekt ndaj dhe i dritanit, edhe menoj që aji person për momentin e kuptan mund të në qoj diku të mirë për gjithë neve, kurse saj përket koalicionit i janë, me ta unë kurse kështë përkraf askush në votën, për 100 vjetës e kështë. Ko është ihni jo problemet? Pëpse këta janë janë, e kanë rrenën shumë për para, rrenën, manipulime, antarët e koalicionit. Fare nuk e kam, fare nuk e kam, e të me qenë se edhe une nuk varen për politikës. Por këto të cilet e kanë përba këtë koalicion të shumë... Po thoni këta që ndëgjohën e video këto? Po, këta është edhe në video, dhe më thënë ta vetëm ta pa politik të nuk janë fare, nuk egzistojnë. Dhe më thënë ta vetëm e rej, ka që rej. Dhe më thënë, ishë një koalicion, unë edhe kam cekë dhe vetë, kam thënë që mas mirë të kishtë e qenë, e këta që i dritanë kishtë dalë vetë. Edhe beso që kishtë animu shumë vota, sepse dritanë për momentit ishë në mod, ishë hitë. Në me thënë prej trive politicien, si politicien të ri, ishtë ambicios, ishtë energjike dhe ishtë din, ka vizionin për para. Këta vetëm i kanë pa shërë. Unë e besaj është nëme, në imi janë pashërë. Edhe pësa ato cekin 43%, apo ku të di. Se unë e kam cekë, kam thënë që 52% që ishtë një gja vogël prej këtire qytetarë të cilë të ndanë votime. Ku më nënë jo, doktor, si ishtë problemit? E dalja dritanit me dy parti shqiptare, e me dy parti malazese, apo përzimja e tyre dy partive malazese me këtu në dy shqiptare edhe me dritanin. A thua i kishte ba ma shumë dam i ka ba që i ka dal me dy parti shqiptare, apo të kishte dal vetëm me dy parti qytetare malazese bashkë? Pa kështu, unë e mendoj e dritani ishte dash me dal vetë. Aje nuk e ka pas vendin aty, sepse ka një ekip mirë, i ka do djenë moshet mirë, i ka do djenë moshet tritë, qëllet edhe ato janë tregu në kohën e fundit, dhe nuk i kënë punës, ka një vizion, por mund më të thamë që gabimi ma i madhi për mendim tem ishë sepse nuk ishtë ashtë fare të hynë koalicion me këtë koalicionin e treshit. Fillim i ri, une nuk di, ishë një e habiqme, për gjithë ne, kuptan fillim i ri e kurse këtë ekipë ishë e moqme. Dhe më thanë, nëse 2-3 persona aty dalona, kuptan, e fillim i ri, nëse për shumë, shkom, nëse PD-ja, në adim kush është PD-ja dhe kush është përfeqon PD-ja. E dim edhe kush është përfeqon SD-n. I dim edhe se si ata kanë ardhë edhe zjedhët e kalume. Unë e di për shumëll, janë rraset për shumëll, në antë malit, po këtë dina i shkreti në antë malit se kush është SD-ja. Edhe kanë dalë me zizë me sa votime. Hajde SDP-ja i tipi të shmës të përmed me jemna. Ta thëmë i shkort, doktor. I kanë fitu votët të përëmtu vend dhe punë nërsim. Ta thom hapës. Herën e kalumë, pa. Herën e kalumë. Herën e kalumë, ashtu ka qenë edhe i kanë e zepunë. Por nuk mundet me ne zepunë.
Apo nuk mund të marrë me nesër, po tash prapë kanë filluar, kupton, janë të të pashme, ti shifën, domethënë tash kanë bërë asfaltime, tash kanë bërë da premtime, tan premtime të rëshme. Unë besoj, kupton, unë gjithmonë kam cek. Diçka premtohet, kupton, kur premtohet diçka e madhe, ta dish atë s'ka kryqja fare. Do të ndalësh e pak të diskutu me rezultatin. Hajtë se... Pa karamje. Si mas mendimi tuj, kush është fitusi i këtyre zgjedhjeve? Tamam, nëse për shembull fillimi i ri nuk është krejt fitues sepse s'kan arritur me marr shumicën. Po ta nesër bëmi da, kupton, sipas tyre, sipas analizave tyre, domethën 5 shkiltarë i takoshin Dritani, domethën. Edhe aq Fatmiri. Aq Fatmiri, 5 a 4 nuk di si 2 1 2 SDS SDP ndaj 1 ti në alternativë shqiptare. Rrugën e dytë ata kanë fituar edhe alternativë shqiptare zgjej ka 20 vota, nuk di edhe çka ka kërkuar 20 këto, ai se ka vendin këtu. Por e kuptan njerëz prepotent, mendon që gjithmonë janë fitimtarë dhe në fund e kuptan edhe pumbasin. Për momentin ata vetëm i ka zer një fat i madh, kuptan çka kanë pas një fat çka ku Titanic më tepër edhe ishi njoftën, jo vetëm treva tona, por ishi njoftën e kuptan edhe në botë që Gjaloshi ish për sumarit, ish në rrugë të mirë, por të shradim varet edhe për neshë, kuptan, se Gjaloshi ka nevoj për një struktur, shiltarës intelektual. Aja ta nuk i ka. Shiltar, intelektual, e ma të përka ma të. Sepse rasin, asis për shumë ke fotomontaja. E dhe më thane, Gjaloshi të cilin e kena proprietar komunis, gjendet në atë krugë të, edhe del në këtë video, duke ditë se ata janë qendër vëmendjes, edhe gjdo sen, dhe më thane edhe ne këtu në ndëgjojnë, dhe më thane, ata do të, dhe më thane, janë amate. Ti dhe më thane, ke hynë lojnë gërshër, të shlojnë gërshër. Sepse këta njofin, se pëta votet, votat i kanë fitu, këtë koni kanë fitu, ti e si kanë fitu. Me manipulimit. Si e kale ju vetës, si pas mënimit, Dritani që me hynë koalicion me këta njerës, që thoni jo, cile e shërsyje? Se, mirë, jo thoni që s'ka logikë, edhe unë pajtojmë që s'ka logikë, atëherë cilë është arsyeja nëse s'ka logikë politikë? Pa nase, unë për tërgaj parë, unë të thash parë, nase, Dritani vazhdanë, se ajë nuk mërinë në kuptan ti me fjatëja ti përqelit gjitha që ka ndodhin, në më thanë, lagja për lagjes ka dalime, në më thanë, mhala për mhalis, në më thanë që nase janë dhe persona ty, të qitë anojnë, edhe kanë pa një të mirë nesur me Dritani, aja vetëm ka qenë një gabim. Në më thanë ka qenë një gabim, më kuptan, sepse nuk e ka pas aty vendin, a ishtë dashme dalë vetë, edhe atë jaran po, me parti shqiptare. Me parti shqiptare, e s'ka pas nevojë, kuptan, as me SD, as me SDP, as me DPS, nuk ka pas nevojë, sepse Dritani, kuptan, ishtë dashme vetëm me parti shqiptare, mi afru afer, edhe sa i përket mendatit, sepse kjo luft ishtë u ba vetëm shkaku kretar likur. Me thanë, kjo luft dele, adi vetëm shkaku karigës. Aty se ka me pas dëshime, kena bizetur dhe hirën e kalume, të fare pa ka me pas dëshime. Ne dhe me thanë, na vetëm kena shku mrapa. Por, në mrapa, po, nëse shohim të ashtini këtë video që i pam, nuk ishë ma fillim miri, po del shkatre miri, se nuk jena televiz kërkon. Qajena të i bo? Për kështu... Ishava ishë fotomontaj, ishava ishë fotomontaj. Për këtë form, s'ka pas nevoj mundru për shteti, se kena pas për shtetin kështu në këtë form, e kena pas mjaft. Për në kena prit, për njëte kena prit diska tre. Këj shketi ka me nuk fillim i ri, për i ka dalë ma pari. Po ja, po, këtajnë, aja që ka ishtë dhe manë shqetsu, se nuk janë të tregu, as forma treja dinakrijet mu marrë me këtë punë, po vazhdojnë njajtën njërë, se atot ma heret, edhe njajtën njërë... Që gjithmonë i kena gjiku, edhe kemë thana, kuptan, gjithë se vali zi duhet me shku mu Burgos. Në më thana, dollin e ne Stipovicet këmena. Po, po, keme Burgos ma shumë parë, në në dollin Stipovicet. Problemi keme... Ishtë një absolutisht një mizerje madhe, kur për shemë vota blehet. Mizerje nuk ka ma turpësi ma madhe, edhe aty në persone që i marrin. Do shta ishe vërtej që ka nevojnë aty në parave, por me 50 euro në 100 euro, sa të shitesh. Ta shitesh, dhe me thanë se me ata në 100 euro, ja shofim në shërën e tjetë. A ishtë një problemi i madhe, kuptan edhe aja, a la ishte gjatë. Asaj duhet me i dal një herë për gjithmonë, me arë fundi. Aja duhet vetëm me liqë, në asë ti ke batë gabim, edhe kuptan dhe janë denimet, edhe nuk besaj, ose për shembull si persone që i qenë fjallë që i pame, aty në duhet me për shembull për një kohë gjatë, 5 veçarë, aty në me ndalu fare më marrë në politikë. A ditë që më shqetson mu, drejtër, këj doktor, shqetson dy gjana, në një edhe, përveç kësaj që ka dalë kjo video, kjo e shqetsusin vejti, po nuk është gja aqë shumë e habiqme për mua, mu më habit dy gjana, kanë dalë dy shpalje deklarata për media mas publikimit këti video. Një deklarat ka dalë nga Partia Demokratike e Socialistëve,
e cila thot që është autentik edhe nuk ka që janë blemje votave, kur gja, dhe më thanë, ata veç e kanë sjell vendimin i tyne, e kanë qarë që ishtë e vërtet, originale. Në anën tjetër, kemi kampin kundërshtar nga aksioni bashkuar reformist ose ura, si i thonë në gjuhën malezese, edhe ata thonë që ishtë... Fotomontaj. Montaj. Pa. Ka o din ata në pa, një orë mas i publiku video e din që ishtë montaj, asë kur gjatë s'ken verifikua, asë kur s'ken pas asë kohë me verifikua, ta ndalin me deklarata politike, thuse... Ishtë në regull krejtë. Ishtë krejtë në regull. Kjo është, kjo të regon një jo seriositet, i cili mund të sqarohet vetëm me personajët tila që shihen në video, ose që dëgjohen në video, që nuk shihen, po që dëgjohen në video, pëse për ndryshe nuk ka sësi të sqarohet popullit, se si ke në mëllit deri në këtë pikë. Pa nalë pak të përsëritja zgjedhjeve, doktor. Jo e dini mirë që të qendra votimit numër 5, ose si i thonë të mas palmet, pa ke palma, po. Bahet përsëritja votimeve. Ta shtu ka fillu një luftë e vërtet. Ti, doktor, nuk a votën të palma? O, e kam votu t'i kur, por tash jam, tash në gjimnas tash. E, t'ka... Me germa, me shifra, ku... T'kishe, doktor, t'kishe votu të palma, t'kishe qenë person i majker kumun. E, ja, nën qenë? Aty nuk ishe qudiqme, ishe vërtet. Një... A dhe kështu që nuk votove, ja... Një... Po, po, se ndoshta një dike që... Ndoshta një dike që votën atë. Po, po, po. Një person, të cilit nuk ka nevojt janë apim emnin, po që më ka thanë njërë indirekte, indirekte kam këtë informat, deri mram e kënë thirë 9 vetë për me dhanë votën një ose një partije caktumë, në më thanë janë një liste, po disa lista që marrin pjesë aty, 9 persona thotë në kënë thirë. Në më thanë kjo ka qenë deri dile mrama. Nuk dhjetë për cilis kanë anu, për të gjithave. Po, nuk tha për jepë njënës, po... Komplet, ta. Komplet. A kanë thirë për 3, për 4, nuk e di, po e sapi nuk ishë për një subjekti. Dhe më thanë, dhe më artën këj numër mandi mu ba 29. Dhe më thanë, shistë ashtu se ku kena mërit në si shoqëri, ku subjektet politike, pa marë parasysh cilit kamp i takojnë, luftojnë për një mandat, ose për një pushtet, duke shitur në mënyrë brutale, flagrante, se cilin kërët, nëse e kanë atë kredibilitet, po më përtham edhe atë kredibilitetin i vogël që ndoshta e kanë nëse kanë rritur të asigurojnë disa për tyre, se disa, si thati, nuk e kënë pasko. A pritni ju, doktor, në rëshoj dhe i gjamë pas ty në zgjedhjeve? Bahënë mërkure. Pa në gja, sa i përket blerjes të votave, ke nuk është fenomen i tashëm, dhe më tanë kërë është i ka heshëm, por ka qenë me kopilirë, po tanë edhe kena pas një shtetë, një shtetë mështin APM-ën, në kuptan ka qenë një shtetë përëzisht edhe mirë, mu mba qefi që pëmbrinë atje ko ka vendën, sepse neve, ne si qiptarë partia DPS-it, ne vetëm dam në ka ba. Në përta, ne si qiptarë, por mjë dhe ku nuk ishte mujtë me në ba neve dam, mështë të kishte pas të klyshët, edhe mështë këshën kërësit shuplakat. Në përta, aja ka pas një fatë, sepse nuk e ka pas njëri për sëmarit, me të regu ku ka vendën. Me të regu se të nuk mundështi me anashkallu për shumull pjesën mrapa që rrinë mas me, edhe unë e shkaj atyre edhe t'i fali tana. Dhe me thanë që këta mas tyne tanë që kanë odhen... Të janë pak urizorë, përthu. Pak tanë, totalisht, tanë butak. Butak, të s'kanë. Unë e përthamë, tanë ekseset që janë banë këtë qeveri, e por, sa jam të pa, ka refresht matë, unë e vetëm për një sen e respektaj, po të tregoj shumë me qenë se nuk kemi varë në fare për ty, në kuptan asë me profesion, asë me pasurjes, me këgjatë, dhe më thanë se kur e di qka i varë, në kuptan qëtyn di qka me në nëshmu veden, sepse të e në nëshmime, unë e besaj që milo e si milo, vetëm për një grad ka respektin kjone, vetëm për një sen, edhe pse kam shtu të e me 2010 metrë, po të isha vetë kështë e nodhë, kja që ishte nodhë dhe tashtë, në balë i delë nacionalizmi që. Tjetër nuk ka. Për atë edhe ka pas një fatash me Rusin edhe me luft edhe u këthi ku përkëthehet e u këtan. Dritani ka qenë një rrugë shumë mirë. Dritani ishda është alame e vazhduhet rrugë. Ishda është alame e thy. Dhe DPS e vesh për ndalët. Aj për njallët. Po për fati ishala nuk në këthejnë atë të moqën të citë kanë badam. E ish një generatë ku këtan ka një refresht madhë që për shumë këtë rasti i DPS e të të na.
Shumë edhe ka të vungi një kolegën tënë. Hakim Avriqi. Hakim Avriqi ish një djala shumë i mirë, ka vetëm fjalë mira mund të folë për të, por ai nuk ish për politikë, nuk ish lindur. Ai si thonë Malezes, ish zelen, ish jeshen, ai nuk i njef. Po për ai për shkaq që sigurisht që ata më përpara e kanë pasur dorë edhe kanë shtyrë atë ku ka shtyrë. Sepse kanë mënuar se të tash po animojnë, të po animojnë votat. Domethënë vota nuk mund të më. Ndoshta mendoj pa nuk ka tafsi, domethënë duhet tafsi. Domethënë ato kanë për shembull këto aftësi, kanë da persona da lambada si trasone da kuptan që ata janë trazikshëm, janë trazikshëm fort ata. Këto janë trazikshëm. Mu vjen keq që kupton se si kanë 2-3 persona edhe vjen keq për vetë, ta kupton se nuk mund të marr vesh në politikë se kam edhe personin. Ama këto lambadat, shlambadat, karalampat, berberat, marshaljatat i kisha fshi për erë. Po si dhe me kur ma nuk i kisha lanë ma me hy me shkin politikë. Po si mi fshi... E dritani e kate. Nase une jam shumë mërdanjit minë me dritani. Nase une e afron dritani. Fal, dritani kam i bat, a kam i bat. A i dritani piri në gjallë dhe vetë? A i dritani kam e shka përsy, për nase dritani kam e pas aftër këtë person, se hapet e pari ka pa me një këtë person e ka pa politika e dinë, bukur mirë. Po mirë, doktor, në vend që me marë, si thaj, ka lambadat e karalampat, që shumë ka marë? Lambadat, karalampat, qaralampat, këta marë këshel gjata që në vinë për matësis, këta i kështë të fshi doktori fare. Ose edhe ta që janë me ka dy gusha, se i këna dhe me dy gusha, a nuk i qëtë. Të shë 12-13 vjetë e këtë personin e forcës. Unë kam respekt për te, ishte edhe ka kalëzuin kulturë në parlament, për. Ta, dhe me thamë, këshil, Bise da, a që shërë kuptan, popull dhe hanë, ka darë në mara, pa nuk ka persona tjerë. Dhe më thani, thani që duhet një refreskim total. Po, duhet refreskim total. Edhe forca duhet refreskim. A që fështë ka ra forca? Po, normalisht. Unë e kam votu, me shpit kam votu gjithmonë me forca. Po, për, a shifni se ka ra forca? Pse? Se ka qenë nepotizim i madhë mrena. Kanë qenë shkatrime, dhe më thani, në shkatru në nërmit veti. E kush i ka shkatru? Nuk i ka shkatru doktori, asë besimi, për i ka shkatru e ta nëmret. Për shkatje të karigave dhe për shkatje të shilave, parave, ata din shumë amirë, se ata kurullën e mendë, ata nuk shofin mamë. Po për një gjatë, një gjatë ta kuptom, besim. Nuk ishe letë të kuptom për shumë, se ta formosh edhe ta animosh një votus atje. Unë e di shkaj për vedit, unë kam shumë votus, kam shumë votus. Por ka njëra kuptom, jam... Pse doktor s'keni dalë vetë të zgjede? Pa, kam gabu. Kë i gabu? Kam gabu, shumë. Kam gabu se e di se i ishe shkatru, të mele ka shkatru. Shto si ka shko puna, unë jam i bilon që... A ka mundësi, besim, a ka mundësi, zgjidhe për ty në tanëve, cilin da. Filoj për cilin da. Për dashe, zhdashe, për cilin da, ma prëndi këtu. Ja, ja, pas nuk... A si e marbur, edhe ka që realitet, nuk janë... Nuk janë... Si janë konkurent. Pa nuk kaj në marrë një argument. Kësh i pasër, nuk ka me pas ma uqini njeri pasër. Me profesionë me tanë. E mundë nga jo akë mësu si e keni pështu milën njëherë? Pa, jo akë mësu edhe milën, edhe kam pështu edhe forcën, edhe kone fundit e kuptanë. Kuda që kam pështu edhe vetëm fitore ke pasë. Vetëm gabimin e mrapë, këtë e kam ba, sepse më kanë nëzitë, më kanë nëzitë farinë. Ke thanë, e jërë së e tu që ke thanë, jo atë tjertë veç dritani. Veç dritani? Ta tjertë e ki lanë mrapë. Shë vërtet, une adhe që kam një përparsi, sepse une e tham kështu haptas. Kë unë ishtë transparent, nuk ka dzile mile, edhe unë kur nuk shaf, në nëse politikë, unë kur se kam shiku, apo fitaj farposit, apo ku të di. Unë vetëm kam shiku me ba një gjatë mirë. Këna me të marrë pa marrë burë, në jena tash, jena para turizmit, në më thanë, jena para sezonit turistik, njësë popullion një tonë për tyne, a i shef si kina rukët. Hajtë se pëllar rukë bërë për gaditën, po si do në me regullu në poplin që ashe që vetë shkën dalë, poplion ishë në shqitje, mërë doktor. Në kena dalë në shqitje. Të shështë të më thamë... Së ka dalë kure, në vetëm ishë kështë e shtimi. A i merë nëse i merë për shumë 5 vot, e i ka 300 euro, në 300 euro, që ka babet të e një vimë si tërë? A ke një e si i thotë aty? Kërko thotë, a do pune, me mundësit e mija, une aty në personave të cilë t'i afronë, unë do me janë apë në të kollë, do me e blej bukën, do me e pagu rrimin e të anë, marja për. A manë mas në baj neve ta marë burë, se në e shkëtru marë burë. Pa në qile të la kanalet, pa në ikin tret marë burë. Kështë një tërë për i madhë, me notë, me popullën tonë ke nërë. Po të politikat nuk e kanë problemë, marë, se sa ma shumë që ikin trit i blenë, ma lirë të djetrit. Të një të dunë. Po kamit edhe i zhjihi, kamit e fundrina madhe kamit. Sa i një intelektualit nuk e afrojt, ja, të bësej. Doktor, sa ma fukara që ishë popli, ashtë ma letë blehet. Ma letë blehet. Se me pas në një kulturë normal e politikë, a i dina dhe si të afrojt. Po dhe, nejse. Kena të është dy kandidatë si jenë vizatu, kështë doktor një dy kandidatë për kryetarë komune, kështë si fillim, nuk është të thanu se kanë me kënta, po pa thamë jenë vizatu. Një është kryetarë i Unionit Demokratik, Mehmet Zenka, edhe në ndë
barci i listës fillimiri Omer Bajraktari. Si pas ju është kush është më afer? Ose, hajtë se kush është më afer, s'pa spekulojmë se janë pa kry, krejt zjedjet, cili kishtë e qenë si mas minimit ju është më mirë me kënë kryetar? Edha, a kishtë e bada i nërëshem, apo me noni se kishtë e vazhdu një saj situatët? Unë e mendoj kështu, o këtan me qenë se për mu janë normal, o këtan e qytetari, një fena mirë, o këtan edhe ata e din qëfar mendimi kanë për mua edhe unë e di qëfar mendimi kanë për ta. Mu vetë, unë asë gjinë e sedi si që vë fare. Ja, që shëvë. Pse më dhe të? Se, për shemull, këtë alo shi qiri. O meri qiri, o këtan, ka të regu për kambice, por nuk e dalë asë njëni me program, asë me projekt. Një program nuk e kanë të regu fare. Metoda dhe mira dhe formula mami që me isa tanë për para, me një ditë tanë në kry, mi bashku, të më thanë, ka nevoj mu plesnu tash. Të më thanë, do të mu plesnu me një dialog mirë, edhe me i skjeth, në asë ish problemi, se të më thanë, problemi ish ke kretë të lëku. Kje rapin postin 2 vjetë, njëni 2 vjetë jetë, të më thanë, edhe ti mletë dritani, 2 partit nacionalit qiptare, forcen edhe unionin, edhe ta largom njëre për gjithë mund DPS-in për sëmarit, ti largom edhe ta satelitat, ata SD, SDP, edhe ta përshetjatin të këtë mërba, edhe na pa primra. Një kesh për dole. Që këtë koalicioni, fillim i ri duhet mu shkërdu? Pa, mu shkërdu fare, ma burtja marë ata 5 që i ka, edhe të bashkën gjithë, edhe të kalori kërsh. Se ma pa ta kanë interes me marë dhe i gjatë posë. Kanë intereset me në opoziti kështë e nënë përrimen marë, si kështë qumë akur marë, për që gjëna marë burë, ata në shkatru marë, ata në shkatru marë, po mirë, kanë posët, kanë gjanët, kanë gjanët, kanë gjanët, kanë bizisët, kanë bizisët, në për komunë. Milan opozit, tjetë, ja marë doktor. Në shkri fare, marë burë, në shkri për nga se përshemë një doktor të me fikë njësë për ti në vetë, që janë ata ma tjetë. Po përden Milan opozit, doktor, pa e s'ka në lëkur. Mu bëjmë e me gju, dhe me thanë, si intelektual, edhe që ka ishë normale, me na pëndimin tëmë, dhe me thanë, me nëmi shnosht, për momentin, ishë rast historik, gjitha të biseta që i kena në gju, dhe gjitha të prëntime që i ka bëhë dhe vetë Dritani. Dhe me thanë, ishë rast historik, Dritani, me bashkan gjitë, pa të adhim për atyre thyrjeve që ka qenë, hajde në urnoni, me qelderër, më ullë, edhe i shala dhe në batë atje ku apresim, me në ardhë atje, sepse në përmes t'i e kena ma letë atërë nesër, a kuptan edhe në bafar për të mire, për shemë për ullqenë, ku t'a di si ishë përmend buna, e si e përmend tjera, por mu vjen këtë që kuptan nuk dija për më plëcët e andë, për shemë mu pa një spital, se a kuptan vetëm për spital, ishte dash vetëm një emision. A kena kuadrë në doktor, mas i ti e i kësaj sferës, kena kuadrë në... Kena kuadrë, pa pikën e problemit, po kena kuadrë, kena tri... Se ta pa thonë doktor ati keli përgjëndit? Pa ja, i afrom, s'ka ku fër problemi. I afrom, kena Shkodrën, afër kena Prishtinën, kena Podgoricën... Po ata i kënë Gjermani, mërë doktor? Pa ja, gjinën në kuptan, se diaspora në kështë e metën, apa, në kështë e në mushon. Kështë që i dhe me thanish momenti i fundit, rast historik, nëse edhe tesh diçka nuk kena farë ndryshime, me qenë se edhe ceke dhe me thanë për 8 vjetë, okej, le të qofim për 4 vjetë ndryshime, se shife ndryshime të njëra, dhe me thanë, le të imrejt e dy partit, dhe me thanë, edhe me besa që nuk kishtë në pas fare rezistencë, të jafrojt, edhe të cimë për para. Ne i zha, nuk mund e të puna mandatit, ta marë 2 vjetë njëni, edhe ka kërë puna. Po balatës... Pa të slip që me batash, e 3 njësë pazare, po mimo ishtë 3 pazare, që mimo pazare të bërë. Doktor, du... Po që mund me vetë ke pazare ke ullin? Ta ndonë më ba kretar, më doktor, kjo, nëse kuptaj këtë... Unë e sa kam kuptu, dhe më thanë luftë e ishtë vetëm për njëtë karikë. Po, njëtë... Kretë luhet e të kretari. Por, me kjenë që pa të regojnë dhe një sukses në të post. Por mu s'pëm duke të sta... Meti ishë pak ma pjeku në njefë politikë, të kuptom. Ka qene dhe ministrë... Por e politikën e njohin të tanë, po a njohin punën, se politikën e njohin tanë. Po ati si imësën më sen zenati, imësojnë dyrë gjanët, të kuptan. A, po kështu si të mërë maherë? Telefonat e gjanët janë normal, të kuptan. Ishë komunikimi tjetër, ke privilegji, hajtë peshku gjanët, ishë o benzini, kuptan e ke bukur. Janë mirë, baj. Ti nesër tesh për shemull, që janë normal, edhe nuk asë nuk të qatë fare telefonin. Kur janë të zhvëtimet, të zdalin e i kene për pazari, i kene gjithë e ke dalin. Vrake e poth me tanë. Me tanë, ku jemë i zemë, ku jemë i zemë. Ma, vështë të hapë i zemë. Ku jemë i zemë, ku jemë i zemë, ku jemë i zemë, ku jemë i zemë. Ta me thanë, këti në e marri, vjenë mire, ku tanë, se popullë ishtë dyshpru. E këta nuk një kur popullë, kur. Se ta nuk pagon për qepit vetë. Atë pare që e si edhe në përgjepat vetë, kërtan që i kanë hedhe në përbizosa, e ishë pare a e neve, në më tani, ishë neve. Po mirë, më fëkam një pytje, doktor. Këto, edhe gjuhet në qizimin, të flasim për pare, me pagu, a i thot, sa da që të napaj tjetër, i thot, unë të napë 50 euro ma shumë.
Do më thonë nëse i tjetëri në 500, kjo në gjeni Milan 550. A, ma, ku i në 500 dhe 550 i neve, se ka problem. Ku i marrin të parë? Pa të tregojë, nuk i kanë për gjepit dhe. Po për i ka i marrin dhe? Pa, zhë logari, kanë sponsora e gjana, kuptan, se të premtojë për shumë të të patana këtë rok, për këtë plashtë. Ja, ma, po thamë me pare kesh, se të vinë me pare kesh, të di ku i marrin të pare. Po thamë dhe kanë sponsorat, sepse këtë thotë nëse në servi pa në gjatë. Ajse, unë e kuptoj pushtetin e maherë. Ta kuptoj mi gjatë. Ti i shefti të biznesmenat të ri, po. I shefti të biznesmenat të ri. Edhe, unë për të thamë që për i kohë shkurt kanë ardhë dhe kuptanë dhe janë bërë multimilionera. Për ke ki fjallin shu të... Të biznesmenat të ri, të që bëjnë dërtesa, me mjekra, pa mjekra, presionin të anata. Edhe, unë e për thamë, nuk ishë në regull, nuk ishë në regull, ajo puna ty në kuptanë në asë se ti bënë një ndërtesë, bënë një ndërtesë edhe i metën bërsh për shumull shtetit edhe i metën bërsh për shumull, nuk di sa me kvadraturë shkanë në kuptanë, i metën taksat nuk i shkonë, nuk i shkonë komunistonë, dhe më dhe në falë centralizim. Edhe në asë e unë e ditës, nuk për i në emit se bëllë ma, kuptanë edhe. E kam edhe në qëllim ti përmend në të emë, kuptanë, që më së mendojnë, kuptanë, se aty në unë e mba vojare i ty në, kuptanë, emë një emë këta përdojnë. Unë nuk kam qefë dhe fartë në përdojnë. Kur i në gjaj, edhe janë të vërteta, të dishë janë të vërteta. Në asë e përshemo, ti ke qungin dhe pesë, edhe janë të klapa, ke qungin dhe pesë. Me një orë, të kanap të një orë, e ti e qënë dhe pesën, kushe disa, a i s'kin tërë. A i s'kin tërë. Se a i nuk e adin në saj. A i nuk e adin se, edhe vëtë a thotë, qaj da më rejthot nesër, qaj da, a të kam nap, a të kam ble. E me thanë, ti shites, për 50 euro, 100 euro, turpi maj math, që mund të nëthë, këpëtan të këtë popullet. Mi se kërë të shifrit, shmi më nduke të palma të paksen 500 dhe nëse mrama më nduke. Po, unë kam frikë edhe njëmi. Po, e? Pa, pa, nëse dalin da Apache, ja këpëtan e kjetë me... Kushen Apache? A, oke, Apache... U të që vinë për podrejtë? Pa, i ka DPS-i, Apache, nane, nane, pa të të kapin, fruturim të kapin. Për ke luftojnë atë tërse, ta i nuk mundën me fitu më ndër tjetë. Pa, ta janë mirë me metin, për mod vinë cilja të dojnë, e di që s'ka nga ma pas pikën e harit në gësha. Pse doktor s'kini dalë vetë? Që orja mi bidhën që e kishë fitut të pakten 500 vote? Që, ja, 500 i kisha pas gjithmonë. O, pa thonë? Ama, ishki punë që... Edhe medalë atë edhe, ndoshtë abela kishë... Po, kishë qenë të qëtësi. Qëtësi kush me bashkë në qëtësi. Kishë qenë prapë personi ma i kërku mu në qëtësi. Kishë qenë qëtësi. Një ja, i kam da ambicje, ku tanë jam me... Da kontakte jam me da primacis, ishë një livizje atje, me ta ndoshtë atë diqka. Ndoshtë në asë e marrëm, në asë e merë në veshtë me ditanë në pësëja i bashkan gjitëm. Por jam me këtë ekip që i ka. Me tatë malsis, duke doktor si ki pas punë mirë, por. Kërgjano këtë atë tonë që ka janë ata. Po, e? Haran Basha. A banesat i kënë, i kënë ka 4-5 banesat. Unë se kam një banesat, ato i kanë banesat. Po si i vadhe banesat, ma sotin. Kja ishe i reziku që nuk ishë ligjit që nuk akutan eksperujem. Me pak kete ke ardhë. Si ke ardhë i dere ka e pasuni. Në qëfar mënyri ke ardhë i? Po, dhe, belë qëmë. Po, shë ditë? Pa e ishë, i shala vjene. Unë për të dhamë, Gritani ka që në mbrukë mirë, vetëm se... Ka driblat, ka driblat. Na me bëmë me shiku pasunin, a kena presidentin e kena ma fukaran në kretë rajonin, po kështu ka anë tjetër veshjet e orët e... A i matet me ku, matet me ata Dubajt, bo. A, nuk dje se ku i ka fshetës. A, ma i matet me Dubajt, me ata Pandora, Qëndora. A, ishtë i ramë, dhe nuk munda me... Ja, kam thanë unë, e një fej bukur këtë njërin. E kam thanë një atë e rënë të fjallë. A, i nuk merët me këta. E, i gjitha, i gjitha tjerë, vetëm, a di që bëjmë? Da. Këtë është bëjmë. Po mirë, a i gjeti si Ala Dritani të shëta? A i s'mundi Milan dike matë mirë, po pikresh një atë titë? Dhe ja ishë një rezikshim, a ishë rezikshim, ta kuptom i gja, një politikë, nuk di nëse i shofim, në më të një politikë, Vučići, Edi Rama, Miloja, kështë një treshi shumë zorë, tehen, e majnë një tjetë. Kështë treshi shumë, kështë trekanci, si me Balkan. Unë katër të nuk e shafë. Në më të treshi, tja majnë një tjetë. Pele ka pasat katër, po nuk ishë ma. Nejse, s'ka në si të ka. Po, desha me pytë, doktor, të shtu që me nën lidhën me këtë inqezim që pa bëhet. A me nën se ka fuqi shteti me marë hapa që me zbulu, me hetu, nëse ky ishë me të vërtet inqezim original, edhe me të vërtet po diskutohet për blerit votave, apo ishë si thonë ata që ndëgjohet zani aty që ishë vetëm montaj. Dhe me thanë editim i inqezimit, në rastet gjajsh me nulqin s'kena pas,
ky është hera parë, kështu që nuk mundam me krahasu gjë, po pa shohim se çfarë më bëhet. Na e dimë atë rastin, afera që u bë me atë Stepovićin. Po, aja ka qenë edhe me video, pak ma... Edhe me video, ty i marë, se në këne, to shifën, në kuptonë, vetëm të... Edhe me tësë përduke se përbohë e gjëja, aty ka metë... Aty ka metë se ishkë sistem, dhe me thane, mbaj një tjetërin, nuk kam qefë, kuptonë me nodhë, kështë gjëja keqë, kuptonë për këta personet në fjallë që i pati ma për para, por ishkë një ftyre keqë, kuptonë, ka dalë shumë keqë dhe disi në opinion shumë keqë, kuptonë, shifët, ishkë një pasin shumë e keqë, por mirish edhe na ka njëherë në i bame dhe gjanët e mdhaja, kuptan edhe i rrisim, kuptan këta të meta, kuptan kjo fenomen në dhe në përpre shefe, ku ta di në për tana vendet, kuptan në Bukaralik, shu që unë i shala del fotomontaje, kuptan nuk du me marrë asë rolin asë policit, asë gjikacit, kuptan sepse kam edhe një firë, kam me ta jam disi nuk i du farë, kuptan sepse janë pak bezishëm, kuptan e i shala nuk përre në me ta. E ndoshtë të dikush e kuptan e ka letë, kuptan me shku nërë ta, e ka letë, hynë e dele, kuptan, kërshirë që për ishë esenca, dhe me thanë, bahet për votusin. Une nuk e qaj fjallin ke këta, nuk e qaj tonin këta, sa qaj të rike votusin, si ata e ullin aqë vetin, edhe aqë primitiv, edhe nesë shiten, dhe me thanë, për një të keqen gjithë neve, dhe me thanë, për qinit. Edhe ata ose janë qora, nuk shofin fare, ose knasjen me te, presjen e ta 4 vjetë, edhe pagunit e një tatimet vogre, dhe me than, izderi ke primitivizmi i masë që panodhen. Asdi fenomena duana mi dalë, një herë për gjithmonë duana mi than, jo. Dhe me than, me bind, mi afru kushtet, mi afru projektet, me bind qytetarin, edhe me pa, e ja vetëm vepra me vetëm letër. Dhe me than, letër. Edhe dhe me than, asë nuk bëhet, bërë maketat, që uvim dikur i kena bëhet maketat, në kanë bëhet ullqinë edhe me Dubaj, në kanë bëhet, në kanë lidhë me Dubaj, në kanë bëhet maketat. Par ish puna që nuk e hanë ma kërkush në të mënyrë si ata e transferojnë. Dhe me than, mënyrë atyne ish primitive, se si ata deri tash, e ala e cënë, a kuptan e që njëtur. Ata harrojnë, a kuptan se sigurisht e kuptan i kanë mirë tua, i kanë mirë karrika gjanat, a kuptan. Nuk t'ja i qanë dhe njani zemrë për ty në kuptan, nuk i kanë fmi t'ja shta. E t'i veshëm atë aprit që i kanë fmi t'ja shta. Që do shta dhe tu ka mujtë me dzerë bukën në njërë ty në, si ta. Mu ba manipulatë si ta mundet njeri gjithmonë. Prokuroria themelore ka dalë me një deklarat doktor ku thot që do t'nisin jetimet për këtë video. Për me zbulu nëse ishte vërtet apo nuk ishte vërtet, originale apo jo. Nëjse, na do të, me sigurit në periudën e arshme, do të kena mundësime në gjumëa shumë rrëth kësaj video. A le të thejme pak të përsëritja zjedhjeve. Flitet se diku duhen rrëth 20 vota. Dikush 37, dikush 21, dikush 25, për koalicionin fillim i ri, me fitu mandatin e 15, kurse këto tjerat me majtë numërin i njajtë që kanë të mandateve. Nëse fillim i ri e fiton numërin 15, me kemë mendojnë ju se do të bëjnë koalicionet? Se po bëjnë, fakti që po bëjnë një luftë e madhe, mu më duket se zdo nëmi bëjnë me partijë shqiptare. Pas, si ka njës, e kuptana, dhe me këta rjedhe që na i takon për gjithit, i qofim e i legjome, se në kuptana e mund me nodhe dhe, kuptana kështë që i qëtë nuk ishë këgja absurde, kuptana nuk mundën a këgja më dhe mu befasus ata. A mundën demokrat tjene ata që me bëjnë shumice? Pa, për i natë DPS-it, me qësë ata janë mardhani shumë të ftofta me DPS-in, shu që unë besaj që i mund me nodhe dhe ja punë. Pa, se si kanë fartë madhën e të mirë asë me ullë? Pa, i natë, ja kuptan, por mundet me nodhe, zdi fare, ja kuptan, por unë e ceka ma për para, modeli ma i mirë, ja kuptan, që i dritani të manë dorë edhe të afrojnë, dhe me thënë të afrojnë. Edhe... Dhe me thënë të tjertë në lërgutë, të që i ka? Mi lërgutë, baba, mi lërgutë. Kumë i qubët, edhe, ta kënë bëma rëshe, kënë kënë Mja ba si e ka ba Fatmiri Meti. Po për kesh një gërgjim veshet për ditanën edhe për partin ura. Ishtë një gërgjim veshet, sepse ma nuk kam i bama të gabime. Nuk kam i bama të gabime, sepse ka hupshum. Ka hupshum. Për partit tjera, po gjithë mund nga nëjdu i përserit. Këndru të shë, këptan, këndru shumë edhe modelet, këndru edhe shumë partit, këndru edhe ftyre treja, këptan, presi më la marë ftyre treja. Ishtë një rezik i jonë, këptan, rase një person, për shumë, ullet një karik. Atë nuk ka që hek ma prej zekë arrige. Ose për dërë forcen, ose trega një patriotizim, në tjerë nësena patriota, dhe më thënë e në këtë me fjallë tjera, ka zonë që i rrethë i shioni, uqini i shioni, ka dhe më bu për që kajnë e në këtu. Të më thënë, nëse më për shumë, a e si ekip, të më thënë, ekip, simpatizom, kërinë në drejtë, me simpatizom, zdo kushë, ka personet në fjallë, për këna,
Domethënë personin një intelektual si ne dy, i shumë shtirset me nabind me diçka sepse jemi të ftohur prej tana. Domethënë kanë dyshtu tana. Projektet e tyre politikarëve deri tash kanë dyshtu. A keni mu deklaru jo doktor Nesër Mrama se ku i mjallan votën të Palma? Apo keni me... Une kam shumë atë votuar, edhe vetë kam qenë atë, kuptan, kam votuar atë, ata din që i për momentin e kuptan dritanin, diko shto tja, po dritani ka koalicion kënë ka, ata tuhen me më një gjodhe kësa heran, në më thanë, nëse kena fillu, duhet të qome dhe dere ke fundi, në më thanë, une kam një besim, vetëm taj djelash, të një, asë një një tjetër nuk e kam besim, sa kam taj djelash. Nuk ka ba kërgja mirë, asë nuk pres me mba mirë, nuk vuj për poste, por ishtë një e ardhja, dhe me thamë, ishtë i ri, ishtë energjika, dhe na duhen ati rrimë brapa ati person. Keni besim se mund vidit e ndryshim rezultatit, apo mate me me të shkësish? Në gja, une për mu janë 50-50%, por këta janë ma të kalitun. Kurse fillim miri janë ofta ma të e përsa ma të erët, nuk të nërë dhe që ka nërë, nuk të nërë dhe që ka nërë. Po nuk përduket kërë, se disa gjane i dinë të kështu, kumë... Po kanë punua, kur tanë. Kanë punua. Kanë punua me metodat e borqve. Kanë mësu. Pa ba, kanë mësu e ta, kanë punua me lapsa, me qlapsa, me thirje, me gjana, me tutun, me... Jo pa ta pru inspektonit gjana, kur tanë, kesh sërës ishë... Nuk kam fjalla, kuptan, nuk kam fjalla, por mirë, adhi, ishë një gjahë mirë, kuptan, që nuk kanë nëllë diqka, për shumë nuk e qufër tensionet, kuptan, të kësaj përket, kuptan, të kampanjet e tyre, të më thana, kuptan, por ka pas ka diqka, që ka ishë normale, kuptan, të isha qenë vetu në kështë qua, la flakën e kështë ndesë mirë flakën, ba, kështë ndesë mirë flakën. Qa kështë pa, për shumë, doktor? Po, une po thamë që tanëve prej atyne personëve të cilet për në momentin në prezentojnë, dhe me thamë, fushkatën politike qiptare, për të tanë kanë fjallë dhe biseda dhe argumenta. Ata për mundë se kanë një fjallë, asë një bised. Të pëthu që kanë dështime, ba, të korruptumën e janë? Ata din ma mirë. Ma mirë mas me folë? Pa, besa që pa, por i mbyllin, a putan. I mbyllin shkafat janë, a putan. A i të zërë shkafin, a i me gizhjata. Këpa sa ka gishtin, a i të mille gojë, dhe të zërë shkafin. A ka shkafa ma mbukur? Oh, i ma mbukur. Pa i ka shkafat ma mbukur. Ky Kena pas një rrezik, kuptan, por janë të unru gjana. Kena pas një rrezik se në qëkejt në populliona nuk dim ku mu më shef pa. Zimë ma cilin rranë në anu. Një anë e kena nacionalizmin. Në e në basi në Ukrajin, po pa bombardim. Në nuk dim ma këtër. Në serëzisht nuk dim e ku mi besu ma. Këdhen e ke atë nacionalizmin të sërë, se ja kena pa vetëm keshën e kena pa, kuptan, edhe e shë artificial, ma tepër. Në anë tjetër i kena të tonë të kuptan me rrena me dalavere, në anë tjetër e kje kuptan me afera me qafera, kuptan sepse DPS e vetëm afera ka pa, se miliona të upa hëndrësh, ishtë derë pare e madhe, dhe me thano, më kujtojt një ras, vetëm Izraeli ka derë bota, ma te për pare që ka derë të mati, edhe nuk e kena një investim, i që ditena për shemull, të që i kena për qëllë votimet. Si mi ba investime, doktor, kur du të mi hildë paret në zjedhje, në vota? Kumë i ba investime? Aja ishë kërgjas, ishë pare, sa janë investime tjera, pa janë investime tjera me miliona marbure dhe kërkush, për shemë, asë të nuk janë jetime, i mullojnë, i më shefin, e kuptan. Për unë besaj që me kohë, sepse nuk dhuran ma edhe Evropa, dhe më thanë. Me kohë kanë me ardhë dhe dhere ka pjesë, kuptan që të thotë jo, edhe balë ma korupcionit, dhe në me tu normale, kuptan, dhe në me tu me djerë, dhe në me tu me atë që ka meritom, e jo, kuptan me rej, kacarej, kuptan sepse jena dhe të lodhën, prej ta në anëve, duke fillu prej papunësise, duke fillu prej luftave, djana, kuptan, mësarome inflacione, që që populli jonë ishi lodhën, dhe sidomos zjenat atone janë shumë të lodhën. Pa për këta persona, disa persona, ata nuk e kanë shanse në kuptan me qelë as a prej politikës kur janë afer. Ja për diçka, se nuk jam edhe në diçka ishë normale, kuptan jam i person normale, kuptan jam i individ, po jam edhe modest, por të ke, si thot edhe Platoni, dhe me than, vërtetën e kam afer, dhe me than, vërtetën e kam shumë afer. Doktor, jena të shku në fund e misionit, e kena edhe vetëm edhe një temë, se këtë e përmendë me bolë këtë zjedhjet në lëqenë, e kena një temë që ishte lidhën indirekt me zjedhjet në lëqenë. Formimi i qeveris nivel të malit zi. Këja doktor është ba, si thonë, të haqji qeveritash. Diko shtot përbahet me 15, diko shtot së përbahet e spak, për disa ka qenë është dashtë me formu ka herë. Dhe që dhe... A keni ju dhe i parashikim se mua më duket se edhe kur të formohet, kërkus s'ka me thanë shqeqirë që ju formu se disi së tërzjat kjo punë.
Këtë është edhe mujë edhe gati afer, jena mujë akshyreve. Akshyreve, kështu që unë prej kësaj nuk shaf, nuk e besaj. Nuk e besaj sepse Milloja ka shumë dorën e gjata, nuk besaj si të slejën nesër e kuptan të bata dhe mandatar në batë ditane, që a presim na. Kuptan njës që mendoj normal, e presim, që është normal, por një qeme në ekspertska, ekspertska, mësë ndena erdhe maninska, edhe të është përgjën tehnička, dhe më thanë që ma afer jena kësaj të fundit. Dhe më thanë, një qeveri teknike. Po mirë, ne se formohet, ajtë po e zamë se formohet, kretë në regu. Qa mundet me sjela jo qeveri? Duke pas parasysh se... Vetëm pregaditje, dhe më thanë, vetëm pregaditje për votime parlamentare, kërë gjatë jetë nuk pritet atë, pas ishte përsa për aqe, kështë kënë më aminë në shumë po votime gjitesh? Sa me shtyrë edhe një... Pa, mundet me nodhe, kuptan që mundet me nodhe, që i shalë nuk nodhen me uqinë, kuptan, mundet me nodhe dhe votimet, kuptan. Mundet me nodhe, nëse tash nuk kanë me nodhe, dhe me thanë qeshorë, që në kështë e prish, gjithve në kështë e prish, dhe me thanë, atë sensibilitetin tonë, kuptan, shu që mundet me thanë që i shalë nuk nodhen, kuptan, se populion, dhe me thanë, jetojnë një muj, punojnë një muj, për me jetu 12 muj, kuptan. Edhe mi mullu tana gjitha të paga, gjitha të gjana. Shri që une, me dhaja, kuptan, ishala nuk nodhen, ishala për në nalota e lufta që ka isha tjenë në Rusi, krize e madha këna pa dhe vetë si nërojnë qmime, si qojnë qmime, të kuptan, nëse për shumë për të persona nuk ishë një problem, kuptan, qmime, lutje, qmime, por une besaj që mas mirti kështë e qenë qkohet zjedhje, nëse do në me shku në zjedhje atërën, shku me herën, t'i pregatisim, ose me lanë mas diku atërën të këtorë. Po kërë që është ja formimi i qeverisë, të shti, doktor, t'i e ke di që duhet me kene edhe nja 3 ose 4 ministra i subjekteve shqiptare. Një prej tyre është edhe një person që është në video këtu. Tash, se ka me shku kjo puna... Po del që në qeveri të re, të pa dali njerë si janë në nënhetimet prokurorisë stamelore të shë. Si ka me shku kje punë, se a ishtë proklamu si minister i arshëm? Po, ajo pritet të kuptan, ata vetë i regullojnë buqat, të me thanë, vetë i regullojnë atë kërë. Unë jam thotë ministrë nesër, kur të ti kam ato beneficet e mija dhe ka kripuna. Për mu. Qfar kredibilitetin ka e qeveri? Unë thash bukur, kuptanë që mas mirti, kur një person ullet në të karri, dhe me thanë edhe, dikush janë e nesër, janë e përkrahen, dhe me thanë edhe ajnë, me thanë që ta shesh të di kushë, kuptanë. A i shpërtimtari, dhe me thanë, a i në shpërtimtari. Dhe me thanë nuk ka zemenca, a i shkë Thona se ti përshemot si person, okej, je kryetar partije, ne përmër një trut shansë, dhe me thamë prej ty nëzët njëve përshemot, që janë para penzionet, nuk e afran një posta për ku të ti, që janë edhe shumë atafseta, dhe janë intelektual, mërfirët janë, si unë përshemot që i kam kolegët e mire, edhe të përshemot janë tri që është normale, edhe me bati në kapim, për në gjithpon, që i kaj me i napë vullnet, me nëzit në pun, për këta ja, këta nuk e afronin, ati këna afronin ta. Ta vetëm afronë në vëjtarin, a që ka nevoj, dhe një që ka tërpule, adhe që ka tërnë në pulli, se kuptan nuk shef, e shef një atë përse... Ose dhe një që janë për lymë, kështë që mundën mi... Ama, adhe se ata bahen klapa, këta një bashka gjithë bizisi, e kanë bizisi në përbashkë, pa i janë bizisi, se doli bizisi si këtu, tu ka dalë pak bizisi jashtë, kuptan, ka dalë pak shinesh. Ko shto ka bua këtë infizim, doktor? Po, adhe se... A fo është imrëndshëm apo jashtëm? Ja, atë ishë imrëndshëm. Imrëndshëm? Nëse ishë autentik, ishë imrëndshëm. Dikush që i danë shumë, ja danë të mirën shumë, edhe dikush që i ka dash me diskreditu, dhe më tanë, ka dash me ahup identitetin. Të mirën shumë të amanën, po ka dash me largu për këtë një tjerë, po të mirën thojza? Ja, të mirën thojza. Mirën thojza. Edhe me të kuptot edhe largot edhe prej... Tanave, me flatere se që në të njësë nuk e fitan besimin ase ti përshemur qifet x personi që i dame në ardhën krytë komunës, o përtan baratan me cifra këtë ati. Dhe me thanë, une javuj fajnë të loshet, nëse ishtë e otetikë, që une nuk e besoj, une ma tepër me dhe që ishtë për montajë, nëse aj person nuk i punan mene dhe truni, ka një karalampo, një mas shalgjat afer, me ta duhet me qenë shumë indiferent, edhe duhet me qenë i kufizumun. Me ta nuk ka, dhe me thanë, muri edhe ka krypuna. Në regull? Në regull, doktor, kene ardhë në fund. Unë jam pak ashtu, kuptan, ndoshta dhe ka baj. Njene në fund të emisionit. Jam shumë i qetë, por da gjana, kuptan, nuk përqenj fare i shala, ka në të nëshime. Nuk besa që kene me pasfarë të nëshime. Ja, shumë përvazhdoj me 14-16, apo?
Apo 15 me 5. Po tash i kanë 82. Ti provo më burra ta pravoslavca atë pak morun. Po. Edhe ose ne jena psu, kupte me na full nashke, se ku na frase nashke na pijena. Trem. Nivon polici komunale. Au, po të si një zani kërkuj? Po, e? Ja, nashke. Po, duhem të policin komunale mi pas të atë fillimit rim duket. Shto duket si pas ti incizimit? Nese, nese ishë original. Ashtu a ka njës, ma atje. Ashtu a ka njës. Ashtu a ka njës, pa pari, edhe del zani kesh pas atëna. Se do t'je polic. Doktor, të falenderojmë për pjesmarin sonte. Kena pa një biset të lezeqme, shpresojmë që në tarme, kena pas mundësi prapë me të ftu në studio për me diskutu temat politike normalisht. Do shta ndo i tem tjetër, do të shohim që si do të navi, që si do të kena planin. Shpresojmë që ajo që thati ju që do të dalet lufta në Ukrajinë dhe do zgjidhet situata politike në Ukrajinë tjetë realitet. Si e përmene, do shta kuptan për e marrë një fije kohë, kuptan që une bash, kur unë dëgjome, bash isha të i pregatit të tesho, me që se ka pas një kontakt me këto personet të cilët janë barës për këto të refugjate Ukrajinës, unë e disë që të me thanë që i kena pas me luftën e Kosovës, shku që i bashkë kam pas me nëjma, këptan, të shka të jafroja, dhe pse jo, cilitata refugjate që i nodhet në këtë moment, këptan, mi afru, që ka të mundet me afru. E vërtet, doktor, të lumë, në atë në mirë, një përgjësim për iniciativin që i keni marë. Atëherë të ndëruar shikues, ishte kjo emisioni Fokus me të ftuarin e special, doktorin Isat Jakupi, patët mundësi të ndëgjoni një bisedë lidhur me zgjedhjet lokale të 27 marsit në Ulqin, për sërritjen e tyre që do të bëhet ditën e mërkurë me 6 prill në një qendër votimi, por diskutuam pak edhe për atë incizimin e fundit që është përndarë në për mediat dhe rjetet sociale. Kjo është, arritëm në fund të këti emisioni, ne ju falenderojmë që ndatë kohën dhe që ndruat me ne gjatë këtyre gati 60 minutave. Natën e mirë dhe miro pafshim në edicionet e tjera. Natën e mirë.